Ndërsa nuk ka asnjë gjurmë nga autorët e grabitjes spektakolare të ndodhur brenda aeroportit të Rinasit, gjykatat nuk e kanë zgjidhur ende dilemën se cila prej tyre është kompetente për të gjykuar 5 personat e arrestuar për shpërdorim detyre. Çështja nga prokuroria e Krujës kaloi në prokurorinë e krimeve të rënda, gjë që solli të nevojshme që të pandehurit e arrestuar të merrnin masë nga të dyja gjykatat. Po ndërsa gjykata e Krujës la në burg 5 të arrestuarit, gjykata e shkallës së parë për krime të rënda vendosi ndryshimin e masës për njërin prej tyre, drejtorin teknik të aeroportit Vangel Nikolla, për të cilin u ndryshua nga burg në arrest shtëpie me mbikëqyrje elektronike. Për 4 të pandehurit e tjerë, 3 punonjësit e kompanisë private ICTS në Rinas, Bledar Bloshmi, Arben Karafili dhe Fadil Jonuzaj, si dhe për shoqëruesin e vlerave monetare Kujtim Picari, ngelin në fuqi vendimi i shkallës së parë. Por gjykata e apelit për krime të rënda nuk ka qenë dakord me vendimin e gjykatës së shkallës së parë. Trupi gjykues i kryesuar nga gjyqtari Gurali Brahimllari ka shpallur gjykatën e krimeve të rënda jo kompetente për të shqyrtuar këta të pandehur, duke e futur këtë çështje në një debat juridik që ndoshta duhet t'i japë zgjidhje gjykata e lartë. Grabitja në Rinas ndodhi mes ditën e 30 qershorit. 3 persona të armatosur dhe të maskuar hyrën në pistën e aeroportit dhe grabitën një sasi të konsiderueshme valute. Për këtë ngjarje janë arrestuar vetëm 5 persona punonjës të kompanisë private të ruajtjes së aeroportit dhe shoqëruesi i vlerave monetare, të cilët akuzohen për shpërdorim detyre, ndërkohë që janë ende në kërkim autorët e grabitjes, të cilët dyshohen se janë pjesë e një grupi të strukturuar kriminal që kanë kryer edhe grabitje të tjera.